Ashtu si në vizitat e gjithë zyrtarëve të lartë atij niveli dhe mbërritja e John Kerry do të blindojë Tiranën të dielën. Sekretari Amerikan do të pritet në aeroportin Nënë Tereza në orën 9 të mëngjesit nga presidenti Nishani. Gjithçka nga ky takim do të jetë live. Në pesorçin e qëndrimit në kryeqytetin shqiptar, Kerry do të takojë kryeministrin me të cilin do të ketë një prononcim përshtyp në orën 11. Më herët, po në kryeministri ai do të zhvillojë një takim kok më kok dhe me homologun Bushati. Me liderin e opozitës Lulzim Basha dhe disa deputetë të tjerë të PD-s, Kerry do takohet në orën 11:30 në Hotel Rogner, fare pranë kryeministrisë. Një orë më pas, në 12:30 në axhendën e zyrtarit të lartë amerikan, është parashikuar dhe një takim me shoqërinë civile te Muzeu Historik Kombëtar. Qëndrimi në Shqipëri do të përfundojë rreth orës 13:45, ku John Kerry rikthehet sërish në aeroport për të vijuar turin e tij në Europë. Gjatë 5 orëshit të qëndrimit, disa nga rrugët kryesore të kryeqytetit do të bllokohen deri në përfundim të vizitës. Ekskorda e tij pritet të shoqërohet nga Rinas si drejt kryeqytetit nga një helikopter i ushtrisë, i cili do të monitorojë situatën nga ajri. Po ashtu, një pjesë autostradës Tiranë-Durrës, segmenti Laprakës, rruga e Durrësit dhe bulevardi Dëshmorët e Kombit do të bllokohen plotësisht, sipër mjetet ashtu dhe për komsorët. Edhe trafiku për mjetet e transportit publik do të devijohet në varësi të itinerarit të Kerrit. Masa të tilla sigurie u morën gjatë vitit të kaluar për vizitën e kancelares gjermane Angela Merkel dhe kryeministrit serb Aleksandar Vučić.